Mes ditën e sotme, Këshilli Bashkiak Durrës ka mbajtur një mbledhje jashtëradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik, ku në rendin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim, i cili është miratuar nga anëtarët e pranishëm në mbledhje. Konkretisht, për miratimin e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin nëntor 2020.